Sot është një ditë e trisht, mendoj jo vetëm për kulturën shqiptare, është një ditë e zezë, le të themi, për kulturën botërore. Kadare nuk ishte vetëm një mendje e mprete e Shqipërisë, por ishte dhe do të mbetet një nga mendjet më të rëndësishme të shekullit të 21, një njeri, një personalitet që i dha shumë gjuhës, kombit, kulturës, qytetërimit shqiptar, e bëri atë të ditur dhe na e bëri të ndritur në sytë e gjithë botës, duke na dhënë dhe duke përshfaqur një Shqipëri të jashtëzakonshme dhe fantastike që ne e gëzojmë sot fal penës dhe mendjes së tij. Mendoj që Kadare iku i qet pasi ai mendonte që kishte kryer atë çfarë ishte shumë e rëndësishme për një shkrimtar, votimin dhe rishikimin e gjithë veprës së tij të plot. Kjo e bënte atë të qetë dhe besoj ka ikur pa brenga.